Eu zoo até demais. O Zembra ainda. O Ieda ainda. Com respeito do nome todo. E tem piada, sou eu daí, meu tio, você é aí, meu tio, com respeito do nome todo. Ô, mami, essa prec, você quer na isto, é completo, deixa o prec, você é na prec, o fares. Vai, aprendi, já nem a minha tetina, moleque. Na preco ce-a thua un po ceaia, Dani, o, mami, ești aici ai precu, părzo, e de Besova de vete, cu Tom, filova ta Beso, iată și pe bânde. Haide, da la vede, haide. Deja. Ai arbor ai dari, eu pe dota te muntă se, ai ai dari, acuzoi te duia păr tă pista. Sa po saci, te duia ta iantă pista ta, nu pastroi, nea julse. Că nu că și bulizim, po mua, ce am agărconi logarite, gjit njerëzit që më shkruajnë mua, se bulizon. Jo, jo, po, mua më kërkoj logarit se ti bulizon njerëzit, po. Ta në gjithë kishë të shpinë, më po, Lore, tani, se dhe unë po kisha më ndë atyre do thosha, po, mbën gjyqin, tani. Tani, u spektakli, u pëlqeu loja, e pesa bukur ishte realizuar e gjitha. Më pëlqeu shumë mesazhi që Arbana lëshoi në mënyrë të drejtë për drejt për mua që gjykoj mamat që futen aty brenda dhe lënë fëmijët për jashtë. Po e di pse gjykoj unë atë, se më vjen natë që unë s'kam prapa një talent timen dhe të futen aty brenda, aty e kam gjithë natën. Kam përshtypjen se gjithë kjo pjesë e sot u bë për të që Olta është një nën shumë e mirë dhe në asnjë moment nuk e ka lënë në fokus, por njerëzit sakrifikojnë për karrierën dhe karriera e Oltës në këtë moment është më e rëndësishme se sa familja e Oltës. Nëse un kam një dilemë shumë të madhe dhe po e pyesja dhe jetë mirin jashtë në këtij çati, dorë çfarë po ndodh me Oltën dhe me Kiara? Nuk kam i... Në qofë se duhet të gjende një mënyrë për t'i afruar të dyja me njëra tjetërën, e gjeti produksionin sot mënyrën për t'i afruar prap me njëra tjetërën. I afruaj prap. Ka një problem shumë të madh me mënyrën se si komunikojnë njerëzit me atë, sepse praktikisht në atë hyrja aty, në dhomën e surprizë. Olta degeneroi, domethënë ato që kishte thënë në dhomë trefimit Olta për Kiarën, unë po ti kisha dëgjuar për veten time, minimalisht nuk të thosha. Është skenar, o da sa, o fjo, është skenar moj të keqen vllaj, është skenar, i porosisin do bëni kështu, i dim para prakisht Olta me shoqe, sepse Olta është e favorizuara e produksionit. Nuk u mjaftua me kaq, po i sollëm edhe qetësorin na Vlora për mbështetje Oltës, e kupton çka kemi bërë apo jo? Kaq që Kiara s'ka nevojë fare. Se ka jo kënga bërë Kiarën mirë me burrin, llafi mirë me zbudhekurin. Po, fix kështu është Kiara, atë do thosha. Kiara o Teodor, s'ka nevojë Kiara ta degeneroj Olta, se degeneron veten, e kupton, të kam xhanë ta. Po ti ta do të kam xhanë. Madje Kiara nuk kam. Ti ajo të kam xhanë. Jo ka një çik shtu kurrizori me Merë një qëndrim, nuk e ti. Më ka për shumë për shtypje sot. Po, qaj qëndrimi, moj, qaj qëndrimi do marri. Në moshën, do të thash, moj, është 27 vjeç, nuk për kujdese do të për veten e saj, për higjenën e saj personale, që është bazike për çdo njeri. Nuk ditë gatuaj, moj, nuk ditë hajë. Ajo po bunit për higjenën e Luizit. Ajo kujdese për frimarjen dhe higjenën e Luizit. Ti thuas kujdese për të vetën. Sara, pse bo kota, ajo ja e kuros robot vit. Shumë mirë, bravo. Ajo e kana... Të rri aty ke e kurosja robave dhe ta planoj vete njeri u për atë që është në jetë. Kupton? Të të rri këtu e kam, ta katë. Të raste më më ngonë Nermiona e cila e gjente zogun e ngordur prej mishë aty po është tërë. Po, e drejt, shumë e drejt. Jo nga dalin krimbat në këtë shpi. Po kishte të drejt, po kishte drejt, moj Fjor, se ri gjithë kohës, o Luis, ma sil një kape, i këna i me vrap, këtu e shkreti, e bën 100-100-0. Luis, më bëj këtë,
Luis, më bëja të. Luis ia bën të gjithas. Ajo ka 3 muaj 70 ditë në atë shtëpi, nuk e pa një herë atë femër ja ka bër tani në fakt se është zgjedh kryetari i shtëpisë, ku di unë lidere, dhe ka 2 ditë që po la nenën, e kupton, po bën punë faktikisht. Por që është bosh, më, është bosh sinqerisht, po është bosh. Ne në Amerikë, edhe në Kanada, këtyre ju thon gold digger. E di çfarë është gold digger? Gold digger, da Sara i thon, gold digger. She is a gold digger. Ky është ajo, dhe e mbylla. I falë për mos më bo, këto zërin kolektiv dhe për mos më dalë në brejtë e kjarës. Është e vetmja që e pastro dhomën e gjumit, është e vetmja që i la në nënën. Papin e vetë e vdes ajo, rrobat e veta, atletet, jelekun e shtrej. Po prishi, prishi dhe gjupin e Lori Hoxhës, or çfarë po thua, futi lavatriçe gjupin e Lori Hoxhës, atë jeshilin e bëri blu, nuk e peti. Qa më thoshte më që e truri? Ishte e gjupi Lori Hoxhës aji që futi lavatriçe me rrobat, e për zjevë. Po le more ato, ore, ore, please, ore, ore, aman. Ka bëjë që të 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 Më falj, më falj, më falj, më falj, oh my god, oh my god. E të themi që më duket se Kristit për i bëhet gropa, pra ne tani, për mua. Halen i Kristit kemi, është gjynaf dalja i Kristit, pra, ja kash po ju them, është gjynaf të dalja i Kristit. Po po mua më duket. Pa da jam ajo do tjerë i bilet këthimi në i loj. Hajtë më se tani, nuk di me ne qatë besojmë. Po të përdor bilet a këthimi të sot është moment i decisiv për ta fund loj. Pa o pra, po do ta bëjnë, do ta bëjnë. Ka një vlerë e bileta. Ma e së për lërë, kita të shohën që u bës, ma mërë menja të dali. Më gëton, o. Orta jo, ma e orta si da mesajë të qerta, vazhdo lojën, dilfito, mos u shqetëso, qunin e ke mirë, dorin e ke mirë, ne jemi mirë. Dorit të to, të gjitha dorit të to. Po, vazhdonë Arbër Zeka protestonë atje poshtë, ti protestonë sa të duash djali mbarë, kjo është opinioni im për Kjarën, ti mbroje Kjarën bashkë me shokët e tu, mërzituni, pini uthull, bëni qatë të doni, Kjara po e tregonë vetë vete, që po të ishte i Kjarën, nuk ishte i imi. O jetë mirë, ka qëse të sentimentimet e veta. Po, pra letë vazhdojnë, mëj, letë vazhdojnë, mëj, letë vazhdojnë. Letë vazhdojnë, unë nuk mërzitem na ajo, nga sulmet e tyre, asë njërit. Këta besojnë akoma, Meridiani 1-2 poston status, Luis Kjara, Luis Kjara. Tani, vendosë o djali mirë, se na ke që pinin, edhe ti vendosë, se na ke shmënd fare. Qa është mirë dhe qa është keshë. Basën, o jetë mirë, Meridiani, ure njërzit janë të ndryshë, basën, Meridiani, ore, përsa kohë e do Luisi Kjarë nga bitëm që halë i keni ju ti. O, pra, jo, jo, s'kemi asë një halë në mëlla, dhe Luisi e do nga e keshja mërë se s'ka që a bënë, se ashtu është stili, po, pas taj do t'a tregoj ma të punë në kur tali Luisi, se do dalë live me mua, i me ty, edhe do nga i tregoj historinë pasaj, më së mërzit, se do jatë dhe mu me fakte, me qita, dhe do thotë verë taj, po, më pali, po, s'kisha si të reagoja ndryshe, se mëzuri pozicion. Më falni, kam një muaj që s'flas me motrën time se ajo e do Kjarën dhe unë jo. Nuk kemi që ati pojmë tani. Ja gjëra që ndodhim. Pas njerë, sepse të mos e duham Kjarën. Nëse ne kemi vlezër, motra, shoqe, që nuk janë perfekt. Ne nuk kemi fare duham apo se duham Kjarën ne. Sta ndajmë pak vete në kjo gjë. Ne shojmë Kjarën si lojtare aty në loj, apo jo, tani të ndajmë për ju. Kur të dalin, në të në në spin, edhe do vazhdojmë të tona. Po unë, po i lë radha, na i dikuj tjetër, është Big Brother, o fjo, është Big Brother i vetëm që po vete në finale Kjara pas një nominim. është Big Brother i parë dhe i vetëm që po qojë një njeri në finale pa u nominuar një e. U nominuar, po e shpëtoj Blendi. Po, dhe një që u nominuar, në tori Blendi, ka i vazhdo të Blendi, më shkrim fare. Bled manja, Blendi. Ore, e pun me qëllim tja, po me vërtesja dhije? Jo, e për zonë, që ja kam su me A më me tja, mbroj e vetë, ta na i të futa. Mbroj e vetë, na, man. Më thuaj pëse beson të këqipti. Më thuaj pëse beson të këqipti. Më thuaj, trejgjër. Ju në Kanada, i mani Kanada, ako me lëpine?
Ju në Kanada e mani akoma kartën e pinë, se dhe në Shqipëri kena vuru, s'kena më me pinë. Po që kje këto, më unë kam për të tyrë të interpretoj atë që bëlluizi mena. Dhe pra ishtë ko sa djenë, Dagi, tha Sabianit, jam njëri u mëj lumë të në botë, kur Kjara më tha, që merë që roba të shpi që atë temë. Po ti e shikon a shu, unë e shikoj që Luiz di potal pythëm, po se kupton ti se shfa i. E ti kush... Jo, se kupton... Po ti, si, jo, unë e kuptoj se unë e kam fituar Big Brother, po ti se kupton se kupton do. Edhe unë e kuptoj komplet në bryshe. O quna, stop tashi, o quna, plasë sekundur. Është çështje karakteri kjo punë. Jetë miri është nga ato shokët që ta thot ballit. Të du shumë, gruaja jotës më pëlqen. Ti Meridiani si e nga ata që e thua kështu. Ti thupo e mori për gru, ti më u sjellë vëlla je më. Pastaj. Po çfarë do të bëjmë gatni që ti. Po vaje, u bëhet të gjë në rregull, po unë jetë miri nga ato që ta themi kur s'na pëlqen. Pastaj e ka për detyrë çdo njeri të zgjedhë shokun që do, e kupton? Ore, nuk ju pëlqen ju apo? A Luizi, Luizi vetë të pari, po duhet bëj lojën ai edhe do ta shikoj më vonë, do ta sqarojmë këtë pjesë. Love you ekipi se ka prap brapa për ti më vonë, ha? Po çon sa i bëllë kundër të shokut. Do ta lash Luizi në mes të Tiranës se kam deklaruar. Ne pesë lafe do ja them kur dali, pastaj ai pyet çfarë. Ka nevojë ke në YouTube, unë do dala kur ish në mes të Tiranës, qofse Luiz Engji ngelet me keratitën. E love you, oj se po na bën nuk. O anaj do futi do bëni follow me këtë duar ti anonim. Ti Albania dhe shiken posh. Bën po po. A djove mo. Ma ma. Futi ti gjonin pastaj live. Edhe me qira fjala ke nanostiksin sot, pikërisht sot, ishte shumë interesante. Që më tha dikush që vajza vet pinte atë lloj vepi që pinte Luizi. Luizi do dali do pik të se kjo është certifikuar. Okay.